Miriam Cani, yli talent show German Popstars, fituese e çmimit të parë me grupin Preluders, renditur në krye të top chartit në Gjermani, Austri dhe Zvicër. 4 albume dhe mbi 70 këngë. 3 ture në të gjithë Europën. Shkëlqen në musical si Chicago dhe Hair në operën e Bonit. Prezantuese e suksesshme e programeve muzikore në Gjermani. Mentore dhe paneliste e X Factor Albania. Për 4 vite në jurin e The Voice of Albania. Prezantuese e festivalit në RTS Kra Alban Skënderaj. Ajo është Miriam Cani! X-Factor janë rekuizitat edhe këto skenografi duan kohën e tyre që të vendosen. Jam shumë e kënaqur që ta anonçoj një nga ngjarjet më të rëndësishme artistike të gjitha kohërave në Shqipëri. Mendoj që do të mbërrihet një rekord nga Alban Skënderaj, i cili në datën 6 qershor do të jetë në stadiumin Arena për të sjellë një show të përmasave botërore dhe me stadion janë sold out kryesisht biletat sot, madje po mendoja që për stafin e kompanisë time ja propozova edhe drejtuesit të televizionit Klan të blen biletat e fundit që kanë mbetur për t'i dhënë një kënaqësi të gjithëve se nuk ka të vogël e tritur që nuk e njeh dhe nuk e dashuron muzikën e Albanit. Bashkë me Miriamin, e cila do të ketë prezencën e saj speciale si dikur Albano dhe Romina, Power do të vinë me momentet e tyre më të bukura të dashurisë dhe Albani pastaj do të cilë gjithë rrugëtimin e artistik që nga me ty. Kënga ndër më të bukura të dashurisë. Jo, mua po më leun flas deri mëngjes, nuk ka problem. S'ka problem. Jemi gati. Mos harroni në datën 6 të jeni pjesë e këti show të jashtëzakonshëm në stadiumin e madh të Tiranës. Jam shumë e lumtur për ty Alban Skënderaj, të gjithë ne jemi. Ti ke qenë 4 vite pjesë e historisë këtij X Factory dhe na vjen mirë që të shohim në këtë lloj rritje artistike të jashtëzakonshme. Okej, okay, jemi gati. Klansa dhe Miriam Cani vin tani. Many nights we prayed with no proof anyone could hear. In our hearts a hope for some we barely understood. Now we are not afraid, although we know there's much to fear. We were moving mountains long before we knew we could. It's hard to keep. Who knows what miracles you cannot achieve when you believe somehow you will. You will when you believe. In this time of fear, where praise so often proves in vain, hope seems like the summer birds to swiftly blown away. Now I am standing here, my heart so full I can't explain, seeking faith and speaking words I never thought I'd say. Can be miracles when you believe. Though hope is frail, it's hard to give. Who knows what miracles you can achieve when you believe somehow you. Yeah.
fade, can see the way, get through the rain, a small but still receive.